Mirëmëngjes, të nderuar shikuesin e me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radiotelevizionin Publik të Kosovës. Bordi Ekzekutiv i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka miratuar dy marrëveshje, njëra stand-by dhe ajo e lehtësimit të qëndrueshmërisë, nga të cilat Kosova fiton rreth 78 milion euro për mbështetje të politikave ekonomike. FMN njofton se Kosova është vendi i parë në Evropë që merë financim dhe kjo pëndodh pas një rikuperimi të fort nga pandemia COVID-19. Rritja u moderua në vitin 2022 dhe inflacioni përshpejtua në nivele 2 shifrore, kryesisht për shkak të rritjes së çmimeve ndërkombëtare të mallrave të shkaktuara nga lufta e Rusisë në Ukrainë. Tani nevojitet një përzirje fort politikash për të mbështetur i më këmbjen dhe për të arritur objektivat e reformës, thuhet në njoftimin e FMN-s. Ministri i punëve të jashtme të Maqedonisë së Veriut, njëherët kryesues i OSBE-s Bujar Osmani, viziton sot vendin tonë. Krye diplomati Osmani do të ketë disa takime në vendin tonë, përfshir presidentën Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti, ministrën e punëve të jashtme dhe të diasporës Donika Gërvala. Ministri Osmani, pas takimi dy palësh me krye diplomatën kosovare Gërvala, do të mbajnë konferencë të përbashkët për media. E dje në vendin ton ka qëndruar komisionari i Bashkimit Evropian për zgjerim dhe fqinësi Oliver Varhelli, i cili ka takuar udhëhecit e institucioneve të vendit. Ai ka deklaruar se themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është parakusht për normalizim dhe përparim të Kosovës në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Varhelli tha se tash është e domosdoshme që të dyja palët t'i ofrojnë dhe t'i zbatojnë të gjitha obligimet pa vonesa, sepse duhet t'a shfrytëzojnë momentin të ecim para me zbatimin e marrëveshjes e të zbatojnë pa kushte. Popullësia e Kosovës është mjaft e larmishme. Ka mjaft komuna që janë shumë etnike dhe përbëhen nga disa grupe etnike të njohura me ligj si komunitete. Se si është aktualisht bashkëtesa mes tyre edhe në fush Kosovë, ndjekim kronikën e gazetarës Valjeta Shala. Bashkëtesa mes komuniteteve është mjaft e larmishme në fush Kosovë. Kjo komunë, e cila është mbi populluar në vitet e fundit, jeton një numër i madh i banorëve të gjitha komuniteteve. Jemi në lagjen Meshari në fush Kosovë, ku në këtë rrugë jetojnë komunitetet të ndryshme, si kurse Rom, Ashkali, Egjiptian, Tork e tjerë. Se si është bashkëpunimi dhe jetesa mes tyre e tregojnë vetë ata. Unë jam Ashkali, mesutar, në bashkë e tjemë, lindin jemë bashkë, mirë këka përshemë, kur probleme s'kina pata, gjithë kemë që jemë me një gjuhë bashkë. Punojnë atë qëto që një 4 vjetë, Ramë, Ashkali, Egjiptian, ketë mirina, s'kem të loshe me kur gjajqë. Po ashtu edhe nga ta serbë me shqiptarë. Me këta shoqët, kretë, jenë në mirë, po vjenë shqitoren, për blinë drukë me këta, për folën, veç për të mirë, për i gjetëm, për pimë kënjim. Bira, soka, diqka, përpojnë dhe diqka. Kemi kalu mirë, jo kemi kryu shëbimin, shumë i kom su me, jo mësu, i kom dëtiru me folë dhe Shqip, jo dëtyrë me lunë. A im ka folë sërbisht, unë ja kom këthu Shqip. Tëni, jemi kuptue. Gjatë këti viti, pritet të filloj regjistrimi i popullsis, ku do të jap një pasqyr të sakt rrëth përkatësis etnike e cila jeton në Kosovë. Dy frutat freskëta pjeprit të si vjetme janë shitur në një ankand në Japoni për plot 25.000 dolar. Zyrtarët bujqësor në qytetin Yubari, ku edhe rritën këta pjepër, kanë thënë se këtë vit përfitimi është i mirë falë motit të përshtatshëm që kam mbretruar. Dy pjepër në qytetin verior Yubari të Japonisë janë shitur në një ankand publik për hiq më pak se 3.5 milion jen, apo rrëth 25.000 dolar.
Këta janë frutat e parë të vjerur këtë sezon, ndërsa shumë shpesh ofrohet si dhurat në Japoni. Nga kjo vjelje e parë në shitje, në këtë ankand kanë dalur 260 pjepër. Dy pjepëret i ka bler një kompani e paketimit të frutave e perimeve me selinë në Yubari. Pjepërit e njohur si pjepërit Yubari janë të njohur për aromën dhe tullin e kuq e me lëngë shumë. Zyrtarët lokal që miren me bujqësi kanë thënë se këtë vit pjepëri është i mirë dhe me bollëk për shkak të motit të përshtatshëm që kanë mbretëruar. Ky frut do të shpërndahet e shitet në tërë Japoninë deri në fillim të muajit shtator. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë mirëpafshim.